duke diskutohet që kjo është një zonë me potenciale të mëdha të pashfrytëzuar dhe besoj që në vazhdim e punës që kemi nisur në radh parë për agroturizmin është qasja e duhur për të kombinuar zhvillimin e bujqësisë të blegtërisë nga një anë nga të gjithë ata që kanë këtë mundësi me zhvillimin e një ekonomie familjare të bazuar të agroturizmi që transformon shtëpit në bujtina dhe kryon mundësi mikpritje për turistët përmes produkteve të zonës dhe falë dhe traditës mikpritjes në teritore si këto që kanë histori, që kanë pika të rëndësishme të trashëgimisë kulturore për të vizituar dhe kështu me radhë. Nga në tjetër, ju e dini tani më që jemi në një fushat çuditshme, sepse nuk kemi konkurencë të drejtë për drejtë me kundështarët tradicional, por kundështarët tradicional në vazhdim e traditës së tyre kanë shkuar shumë larg duke ndërmarrë një ofensivë të dëshpëruar kundër sistemit demokratik dhe duke u përpjekur të marrin peng zgjedhjet për të marrë peng procesin e integrimit evropian të Shqipërisë. Në pamjet e parë kjo mund të duket si e sforcuar, si arsyetim ose mund të dëgjohet si e mund tingëlloj si diçka egzageruar, po në fakt është mëse thjesht për të parë e për të dëgjuar duke ndjekur gjithë zhvillimin e procesit destruktiv që ata kanë ndërmarrë, duke parë përshkallëzimin nga gjuha e egër e urrejtjes e baltës në jetën e përditshme politike që është një karakteristikë e tyre tek braktisja e parlamentit, pastaj djegje e mandateve, fillimi i përshkallëzimeve të dhunshme në rrugë, prodhimi i pamjeve të shumtuara dhe dekurajuese nga protesta të organizuara me punonjës bashkishe, me punonjës ndërmarrjesh bashkiake kryesisht dhe me të rinjë rrugëhumbur të maskuar me molotov, me zjarë, me skena shqetësuese për njerëzit, shqetësuese për komunitetin ndërkombëtar. Pastaj nxjerrja para çdo proteste e atyre përgjimeve të famshme si prova tronditëse të qatë vërtetave të zbuluara në Gjermani që në fakt ishin materiale të prokurorisë që në 2016 për cilat prokurorët nuk bën asnjë hetim, nuk nxorën asnjë përgjegjësi, nuk kërkuan dëshkimin askujt, po përkundrazi i mbajtën kyçur edhe i dorëzuan tek partia dhe partia i mori edhe i nxori në këto ditë të zeza për ta, sepse nëse për Shqipërinë afrimi i momentit të negociatave me Bashkimin Evropian është si një dritë e re në rrugën drejt ardhmes, për ta është si një re e zezë që afrohet, pasi negociatat me Bashkimin Evropian fillojnë me drejtësinë. Dhe Shqipëria në tryezën e negociatave duhet provojë se ka një sistem drejtësie që funksionon. Dhe një sistem drejtësie që funksionon është një sistem drejtësie që e garanton barazinë e gjithë para ligjit, që nuk i ndan njerëzit në njerëz pa pushtet dhe njerëz me pushtet, në njerëz zakonshëm dhe në njerëz të paprekshëm. Kështu që gjithë kjo është një arsye fort për ta për të
shkuar në këtë rrugë çmendurie, duke mbjell, u përpjekur të mbjellin, në fakt, frikë, shqetësim, angst, pasiguri, do në çdo ndodhi, do bëhet hataja, etjere, etjere. Dhe duke bërë bër një ndarje dhe tyrash, partit me dhunën, në rrugë, ndërsa Ilir Meta me dhunën në zyrë, dhunën institucionale, dhunën antikushtetuse, duke dhunuar kushtetutën. Një histori shumë me shëmtuar e turpshme që meriton të ndëshkohet, jo thjesht nga shqiptarët që nuk kanë lidhje me ato parti, po dhe nga ata që u përkasin atyre partive. Edhe këtu ndropu ka demokrat, ka njerëz që besojnë tek Partia Demokratike, normal, s'ka asnjë problem. Ka njerëz që nuk besojnë tek ne, nuk e vlerësojnë ato që ne kemi bërë, janë shumë kritik, duan një orë më parë që të ndryshoj situata politike dhe që Partia Demokratike të vinë në qeveri, është krejt legjitime. Por këta njerëz cilët jetojnë me punën e tyre, që nuk ushqehen nga përsheshi i shupit, edhe trurin nuk e kanë lënë në frigoriferin e shupit, janë të parët që duhet ta kuptojnë se gjithë kjo është kundër tyre, është kundër punës tyre. Një demokrat ekstremist, në bindje të veta, i pa lëkundur, i pa përkullur, që nuk do të hajë asnjë arsye tim, është në drejtën e vet. Por nëse ka një dyqan që hap në mëngjes, edhe shikon xhiron që bie, duhet ta kuptoj që kjo është fatura e kësaj maskarade ndaj Shqipërisë. Nëse ka një bujtin, një hotel, dhe merë ato e-mailet e anullimit të prenotimeve nga turistët, do ta kuptoj që kjo është fatura që i vjen si rezultat i kësaj që ndodh. Nëse është në arë atje dhe pret që të shesi prodhimet dhe nuk funksionon gjëja si që ka funksionuar një vit më parë, duhet ta kuptoj këtë gjë, që gjitha kjo është kundër ati vetë, kundër familjes ti, kundër komunitetit. Nëse negociatat nuk hapen, do të thotë që përsëri do të kemi një vones, dhe përsëri nuk do të filloj procesi thelpsor i zbatimit të ligjit dhe i ndëshkimit të njerëzve në pushtet që kanë shkelur ligjit, sepse është fundamentale kjo për Bashkimin Evropian. Shikoni historinë vendeve tjera, Kroacia, Rumania, Bullgaria, tjera të më radhë, është e lidhur me integrimin. Kështu që pandaj 30 qershori nuk është çështje thjesht kush do dali kryetar bashkie, por është çështje më e madhe se kaq. Kush do të kontribuojë me votën e tij për t'i dhënë fund një herë mirë kësaj historie dhe për të dhënë një mësim të popullit. Mësim të popullit ndaj gjithë politikës, për t'ju thënë politikanëve një herë mirë që ju sjeni mbi ligjin. Dhe kush nga ju guxon të dalë mbi ligjin dhe të sfidoj ligjin dhe të turret kundër institucioneve duke përdorur njerëz si mish për top kundër ligjit, është i destinuar të dështojë, nuk ka shans të fitojë. Djegjet e mandateve, djegjet e gomave, djegjet e institucioneve nuk sjellin fitore. Nuk mund dot populli dhe shteti, dhe pastaj sigurisht dhe shumica që qeverisë të dorëzohet dhe të negociojë demokracinë, të negociojë parimet bazë të bashkëtesës demokratike. Është populli që zgjedh politikanët, nuk janë politikanët që zgjedhin popullin. Është populli që i zgjedh partitë, nuk janë partitë që zgjedhin popullin. Pluralizmi është që jemi të gjithë në një mendje që kush do të zgjidhet bujrum, por ama është gjithashtu që secili ka mendjen e vet. Nuk
nuk ka të të zgjedhin me zor. Nuk do të marrësh pjesë, mos merr pjesë, paç veten qaf. Edhe merrni qaf dhe ata që të kanë besuar deri dje. Sepse jo të gjithë njerëzit shkojnë në parlament, prandaj edhe ata që janë në punën e tyre zgjedhin dikë që në parlament mbrojë interesat e tyre, interesat e vendit, interesat e fëmijëve. Çdo më thon kjo djeg mandatin edhe ikën, e thua un po bëhem popull, pastaj futesh mes turmës gjenca budallëj. Edhe ca njerëz të sinqert po të verbër që turren për te kufiri të ligjit dhe përfundojnë për burgje. E pat njëri nga ata vajti atje, ai kishte çuar atje të digjnin. Edhe vajti tha, unë erdha ti qetësoj. Do të thon mbetën në burg ata. Ata që ai i mori për djegur mbetën në burg, ky doli me sebebe një vajti ti qetësoj. Çto më thon kjo, që të shkosh në burg për hesabet e këtyre personave që kanë hallet e veta të mëdha, me të ardhmen, me drejtsinë, me politikën, me faktin që nuk fitojnë dot me vota. Gjë më thonjë, pas e kush e ha këto që ne në 2013 që ishin në opozit, mundëm Sali Berishën me gjithë gardën e drejtuzve të atërshën PD-s, Zofina Topalin, Ridvan Boden, Marina Brekun, Gens Rullin, një gardë që nuk krahasohet me gardën e sotme, kishin pushtetin, kishin policinë, i kishin të gjitha, dhe ju dini mirë që ata i përdornin të gjitha, pra ata i mundëm ne, kurse për të mundur Lulin me Gridën edhe me Salianin, na që nga dashur që të blejmë vota. Kush i ha këto? Kush i ha këto? Kujt ja tregojnë këta? Se e bukura e këtij populli është që ky popull mund të ketë gjëra që akoma janë të pamjaftueshme për t'i thënë vetes që jemi njësoj si të gjithë në Europë, por ka një gjë që s'ja hedh kush për politikë. Është populli më politikan i botës. Edhe nuk e gënjen dot askush, kush e merr për budalla, e pëson, merë faturën. Ndërkohë, për të këthyre edhe njerë tek dropulli unë, kam besim që me Dimitrin e do të bëjmë punë të mira. Mrekullira nuk do të bëjmë asë këtu, asë gjikundi, por do të bëjmë punë të mira. Ju e keni parë Gjirokastrën, se si ka ndryshuar, keni parë disa sheja ndryshimi këtu, e kemi ndimuar këtu, kryetarin e bashkisë. Por ka shumë akoma për të bërë dhe besoj që do t'i bëjmë me këmbë tokë edhe duke u munduar me punë çdo ditë, me durim. Nuk bëhen dot gjitha gjërat për një herë, nuk bëhet dot gjithçka që duam, bëhet gjithçka që mundemi. Jo gjithçka që kemi bërë, kemi bërë mirë. Kemi edhe ne kusuret tona, nuk jemi të rënë nga qielli. Përpiqemi të reflektojmë, përpiqemi të korrigjohemi. Po ama, një gjë është e sigurt, më të mirë se ne nuk ka. Bëni, është edhe krahasimi i thjeshtë, shikoni mënyrën si ne organizohemi, si ne komunikojmë, njerëz normal. Shikoni ato qetat e tyre në përkthesa rrugësh, futu këtu e dil atje, pash një status tani, po qeshja me tërmetin të Tritansheut. Tritani sot shqyrë, se kisha me rakë, se do përfundohen lumë, sot. Se do dilte dhe ura e Leklit, ta këshim vajtur, edhe shqyrë, se ishte problemi madhë, edhe bën një status që me dhe mek pas që ngemi futur ilegalisht në përmet, nga ka fshehur tërmetin, makina, kemi hyrë atje, se ishin këta, ishin 50 të dëshpëruar atje në një kthes rrugë, njësoj si ata enveristët e 91-shit, që nuk e kuptonin farë, bota kishtë ndryshuar,
qora, shurdha, edhe dilnin edhe i zinin rrugën, njësoj si këta, njësoj si këta. Ata mbanin fotografitë e Enverit, këta kanë ato pankartë ramaik. Edhe vinë nga mbrava me, edhe unë ikin nga qytetin qytet, ta vinë bas me. Këta vinë bas me. Më rrisin shpejtësinë që ti iki për para gjithmonë më shumë, shko atje, vinë këta prapë, ik atje, shko atje, ik, vazhdo, ik, shko. Një gjë që s'ka them, është pabesueshme. Është pabesueshme, njerëz që merren politikë. Ide zero. Komunikimi me popullin, një katrahur, një çmenduri, zi, kriminelët, mafia, droga, të merri maf. Program zero. Leadershipin shikojni vetë, këtë marrësh e këtë lësh. Njërin me brillantin në ndej, tjetra me filxan këte, Malkon, dajnë në bërë, kejnë parë njërës, unë se di, nuk e di, janë në ca sekte fetare që mblidhen për të malkuar. Malkon, një dilë në për mitingje, mitingje, në këto qorbat e vogla, po, futu në televizor, Malko, zoti shpëtoje Shqipërinë nga blerja votës. Sigur zotit merri me fushata elektorale, të parën do kapte fallxore, do i thoshte hajde këtu, mbyllim shtëpi që mos blesh dot vota. Se kush i ka bler votat në Shqipëri e di gjithë Shqipëria, nuk diskutohet që, po, zot shpëtoje Shqipërinë nga blerja votës. Don?